Do të flasim tani për ditët e ftohta të dimrit dhe në fakt do duhet të dim disa këshilla, disa gjëra për t'i qëndruar larg të ftohtit, por njëkohësisht për të qenë sa më të shëndetshëm. Në këtë ditë të ftohta shumë e rëndësishme të treguohet një kujdes i shtuar me shëndetin, përveç një regjimi të shëndetshëm ushqimor, duhet të mbroni fytyrën nga i ftohti dhe të lani rregullisht duart për të shmangur dhimbjet sezonale, thonë epidemiologët dhe është një listë në fakt detyrimesh që duhet të përmbushni duke filluar nga marrja e vitaminave, ku vitamina C dhe vitamina D do të ndihmojnë trupin të luftojë virusin. Në dimër është veçanërisht e rëndësishme që të merrni mjaftueshëm nga vitamina D përmes dietës dhe suplementeve, sepse jeni më pak të ekspozuar ndaj diellit. Ju gjithashtu mund të merrni vitamin D përmes ushqimeve të tilla si vezët, kërpurdhat dhe mishi i derit. Gjithashtu konsumoni kos, një studim i publikuar në revistën Clinical Nutrition, tregoi se njerëzit që marrin mjaftueshëm probiotik uljen rrezikun e ftojës dhe gripit me 27% mundësi shanse. Pra, merrni të paktën një racion kos me yndyr të plotë në ditë. Gjithashtu, viruset mund të vazhdojnë edhe në ushqim, prandaj siguroni që të zjeni zarzavatet që do të hani për paktën 2 deri në 3 minuta. Një këshill tjetër është të hani peshk dhe gjengjifil. Marrja e mjaftueshme e acideve yndyrore omega 3 stimulon prodhimin e qelizave që luftojnë infeksione. Gjengjifili i freskët parandalon që virusi të ngjitet në një qelizë dhe madje redukton aftësinë e tij për të riprodhuar. Mos harroni të mbroni hundët tuaja. Në fakt, ftojet nuk shkaktohen nga, po themi, nga ftojet e vërteta, por nga viruset. Megjithatë, qelizat në vrimat e hundës dhe në sinuset punojnë në mënyrë më efikase në temperatura më të larta, që do të thotë se ato rrjedhin baktere dhe viruse nëse jeni të ekspozuar ndaj të ftohtit për një kohë të gjatë. Pra, mbroni hundën tuaj me një shall nëse dini jashtë në ditë të ftohta. Shumë të ftohta. Dhe mos e prekni fytyrën. Një këshill me dhënë, në fakt, njerëzit që prekin sy dhe hundën gjatë ditës kanë 41% më shumë gjasa të preken nga ftoja ose gripi sesa ata që kujdesen të mos prekin fytyrën, ka zbuluar së fundmi një studim amerikan. Një cigare do të